protestat, okay. Kanë dëshmuar në Shqipëri të bëra nga opozita dhe me gjysmë lider apo me lider të dobët që pas çdo proteste përfiton dhe në 1 milion euro shtesë, është treguar që nëse protestohet forum dhe mënyrë periodike, pushteti vjet në kushte të pafavorshme për të abuzuar. Presioni. Okay. Në kushte presioni. Tani. Dhe në rastin konkret, zonja Karabina e mora si shembull, që është shembulli konkret, okay. Që protesta e opozitës e Partisë Demokratike dhe duke pasur këtë herë në krah një lider si Zoti Berisha, që nuk vetëm për opozitarizmin e tij nuk mund ta kritikojmë apo kundërshtojmë. Këto protesta i bën edhe më të besueshme, i bën edhe më të besueshme. Vetëm Berisha nuk i shet protestat në këtë vend. Çështja e besimit këtu, që duhet jemi të gjithë partizanë. Vetëm Romir duhet të pyes ku ishte Berisha kur bënte Basha protestë? Ku ishte Berisha kur bënte Basha protestë? Kudo që të ishte, çfarë do që bënte? Ku ishte? Nuk gabim që smori qendrim, sepse tani Zoti Berisha. Cilën protestë shiti Zoti Basha se unë si? Me mira, me qindra. Në rrugën e Kongres, se nuk kam dashur. Arber, po ata që u akuzuan se ndihmuan për shitjen e kashisë së Zotit. Janë krahudjakë të tashmë është vendosur që Basha i ka shitur të gjitha. Romir, a janë ata persona që thua ti shitën protestën e rrugës së Kopit, krahudjakë i Zotit Berisha? Kush është krahudjakë? Tani më fal, sepse bashkë kemi bërë debat në disa herë në studio. Zoti Berisha. A janë ata? Lutem, Zoti Berisha. Ka qenë mbrapa Zotit Basha apo nuk ka qenë? E ka mbajt peng apo nuk e ka mbajt peng? I ka dhënë direktiva apo jo? Se ja ku kemi edhe zonjën Karabina që më bën në pjesë. Se ne dy jemi të jashtë. Jo, dakor, po diskutimi është sikush ka qenë roli Zotit Basha. Zoti Basha ka bërë protesta shumë forta, Tirana është djegur disa herë, ka patur të arrestuar gazetarë. Protestën më të madhe mund ketë bërë Zoti Basha në 30 vite. Ka bërë shumë. Po kush po sapo e the që ishte suksesshme se destabilizoi qeverinë, u bën ndryshime etj. Demokratët në protestat e tyre, Basha ka qenë lideri dhe pretendenti për kryeministën atë periudhë. Janë ato në thelb janë protesta demokratësh. Demokratët duan vetëm garancinë që ata që kanë në krye nuk do t'i tradhtojnë nesër. Po pse gënjemi një vit? Ku do gjeti humbi? Po me mira e Basha ku ishte? Kjo është gënjimi sot. Nëse protesta datën 7 nuk e rrezon Zoti Rama, nuk e rrezon tradhton, nuk e rrezon Zoti Rama, pse bëhet në datën po i bie tradhton. Jo, është një sinjal. Është shumë më qartë se sa kjo. Ja, ke kam një protestë. Por mua Zoti Basha nuk ka shitur si protestë, ja, ta mbaroj karabinën me çështë ka fol më pak, më fal. Nuk e di pse domethën përdoret si si sulm, unë do ta quaj sulm. Jo, jo. Të qenurit ministre. Të qenurit ministre. Nuk është gabim në sulm, jo. Ai ishte pozicioni i ruar. Nuk e kishte sulm. Domethënë, ishte konstatë konteksti ishte në lidhje me protestën që je produktin. Tani se unë e kam shumë era këtë pjesën në marrëdhënien me publikun, sepse unë duke qenë pedagoge kam dhe student mi edhe dua të jem. Jo, jo, nuk ishte në asnjë rast, nuk tentova të kërcënoj as figurë. Thjesht i shembull që unë kam qenë ministre, sigurisht kam qenë një propozim nga Partia Demokratike si ministre teknike. Po. Dhe sigurisht unë kam pranuar një detyrë që ishte jo, po të lutem të skeroj. E keni kuptuar gabim se nuk ishte me ju si individ. Nuk, dakor. Pranova një detyrë e cila ishte një situatë jo të zakontë. Dhe nuk ishte e lehtë, ndoshta mund të ketë pas edhe propozime të tjera, dhe ndoshta se kam pranuar, unë nuk e di, por mu tha të cilat ishin kriteret që mua më kishin përzgjedhur. Pra, ishte integriteti moral, profesional, marrëdhënia me publikun dhe disa kriteret të tjera të cilat unë i kisha përmbushur. Sigurisht që ishte një vlerësim, sepse mora një post ministre dhe me të vetmin arsye që isha në shërbim. Dhe për 4 muaj, sigurisht unë jam përballur me këtë pushtet që ju thoni sot. Po, patjetër. Dhe jam akoma në përballje ligjore. Po, ligjore në gjyqi, e di që jeni edhe në gjykatë. Tani, kur them për vërtetësinë dhe besueshmërinë, për shembull, shpar ju me zotin Koreshi thatë që do të ishte hipokrizi të thirrej gazmend Bardhi. Mendoni ju se vajtja e Zotit Bardhi në vajtja e Zotit Bardhi në shesh apo është ndan demokratët? Kush ndan demokratët në protestë? Po tani apo flisim për sinqeritet, për besueshmëri. Do ishte e besueshme dhe sinqert sipas jush që do vi dhe kush nuk do vi në protestë. Ata janë figura publike të Partisë Demokratike që kanë kaq vite që përballen me dhe përballen ndershmërisht me pushtetin e Edi Ramës.
kush e përcakton që ato s'duhet vinë, se thejë është hipokrizi nëse ato do të thirreshin në protestë. Po patjetër është hipokrizi që nëse do të thirreshin, sepse të qenurit e Zotit Alibeja apo Bardhi në protestë tani nëse do nuk e pranojmë. Se shkuari aty atje do shkaktonte incidente pafund. Po patjetër sepse në 8 janar, po jo se në 8 janar, ata demokratë që nesër do jenë në shesh, hëngrën gazin dhe kishte disa një pjesë e demokratëve, pak. Po ata pak, ata sa ishin 10, 50. Sa të doni? Ata janë prapë ne. Ka të tjerë deputetë që ishin brenda dhe që dojnë protestë. Po flasim për deputetë që dolën tani nuk kanë blinda. Po flasim për deputetë. Po flasim për komisionin themelimi, gjuajti me shkop mbështetësit edhe u ftu apo jo. Nuk është Saljani nuk ka gjetur me shkop, duke ka thënë askush as ndoshta ne madh Saljani. Po komisioni themelimit e ka thënë. Po jo, pra jo. Ai është nxjerr. Ka thënë se mbaj më shumë. Nxjerr zoti Saljani me shkop. Ka sa ndodhish apo jo. Por edhe për zotin Alibeja, edhe për zotin Bardhi, në qoftë se një ditë para apo një ditë pas, nuk do mohoje fakti që aty kishte blinda, nuk do mohoje fakti që aty u futën njerëz të armatosur për të goditur, se ka një moment festë. Ka një moment festë. Po personat armatosur më ka qenë seli, kanë dalë me pamje, me zë, me figurë.